Partia Socialiste ka gjetur një rrugë të re ligjore për t'i dhënë mandatin e Valbona Sakos, e cila fitoi Bashkinë e Durrësit në votimet e 30 qershorit. Pasi gjykata e shkallës së parë në Durrës e rrëzoi kërkesën e Valbona Sakos, socialistët nuk kanë shkuar në gjykatën e apelit, por i janë drejtuar sërish të njëjtës gjykatë, këtë herë duke ndryshuar kërkuesin. Vërtetimin e mandatit të Sakos e ka kërkuar vetë Edi Rama si kryetari i Partisë Socialiste. Seanca është zhvilluar paradite dhe këtë herë gjyqtari Shpëtim Reka i ka dhënë mandatin Valbona Sakos si kryetari i Bashkisë së Durrësit. Por në një reagim në rrjetet sociale, lideri i opozitës Lulzim Basha e cilësoi vendimin e gjykatës së Durrësit si tregues të shpartallimit të sistemit të drejtësisë. Sipas kreut të PD, ky vendim është në fakt vendimi i drejtësisë private të kryeministrit Edi Rama. Por pavarësisht reagimit të opozitës, mësohet se mazhoranca do të ndjekë të njëjtën praktikë edhe për vorën, duke kërkuar mandatin e kryebashkiakut nga Partia Socialiste dhe kryetari i saj Edi Rama. Dy ditë më parë, gjykata e shkallës parë në Durrës refuzoi të vërtetonte mandatin për Valbona Sakun, duke rrëzuar të gjithë procesin zgjedhor e duke adresuar çështjen në gjykatën e apelit, ndërsa gjykata e Tiranës nuk i dha mandatin Agim Kaimakut që fitoi në vorë, duke shpallur mos kompetencën.